Po shihet tash mendoj që qeveria do t'i ndërmerr të gjitha ato vendime në të cilat nuk ka nevojë për tasë mbështetjen e kuvendit. Sepse po shihet që mbështetja në kuvend për qeverinë nuk është më si ka qenë. Edhe më pak kanë pas probleme në ligje të caktuara, mirë po tash praktikisht vendosja vështirë se mund të ketë 69 deputet. Duke pas parasysh largimin e deputetëve prej grupit të vet parlamentar, duke pas parasysh edhe një ftohje graduale dhe të dukshme shpesherë të marrëdhënieve me pjesëtarët e komuniteteve jo shumic dhe jo serbe, pra që është ky grupi 6+, në të cilin ne kemi pa që ka pas kritikat jashtëzakonshme ka zënë nga deputetja Duda Balja dhe deputetet të tjera, veçanërisht kur ishte puna për librat edhe mos blerjen e librave për komunitetet jo shumic e çështje të tjera me sa të aspektojnë. Kështu që mendoj që kjo do të jetë një sfidë që do ta ketë qeveria kurti, veçanërisht për bimë të buxhetit. Mendoj që kjo do të jetë momenti kryesor, sepse nuk është se ka në një vendim tjetër, kështu disa të madh që pritet me marr, natyrisht që mundet me ndërmarrë si ta një aksione policore, gjera tila, edhe mendoj që ekziston që rrezik që me e përdor praktikisht edhe një herë veriu për qëllime elektorale, duke për edhe një dëm nga të këtë matë matë në atë pjesë, e veçanërisht në prospektin e dialogut edhe zbatimit marveshës. Në të armë, po në anën tjetër, mendoj që kjo dhe tjetë ajo për të cilin është duke logaritur më shumë të kryeministri kurti, pra përmes buxhetit të rrisë edhe pamat, ta bëjë edhe një rritje në base për pensioneve, të benefiteve për veteran të luftës dhe kategorit të tojnë nga luftës, si që përmendë dhe djetë, më thonë që pritë për janarë në morit, është të marrë. Po shi, unë mendoj që, naturisht që ajo ka mundësi me qenë e bezeshme, pasështë edhe që parë, nëse ndërmerë në një gjithë, dhe që parë ndërmerë. Mirë, po të me pasë parësyshme në një gjithë, ne kemi në situatë jashtë dhe problematike që vetë të navije në nëntorë të në këti viti. Pra prej nëntorë të një janarë, pas zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës do ta kemi potencialisht një administratë ende të, domethënë një administratë në shkurë dhe një tjetër në ardhje. Pra nëse fiton zonja Kamala Harris, atëherë do të jenë pak a shumë e njëjta, mirë po të ndryshon zonja. Po nëse fiton zonja Trump për president të Amerikës, atëherë do ta kesh këtë fazën e tranzicionit, që është prej janë deri me 20 janar mos gabo, pra kur inaugurohet presidenti i administratës Harris. Dhe kjo paraqet një lloj vakumi ku kur për shembull sytë e Washingtonit ose nuk i sytë interesuar e vesh të interesuar vesh. Dhe mendoj që kjo periudhë mund të jetë periudhë e rrezikshme. Jo, për shkak se do të bëj kryeministi kurti, mos e kish kuptoni, por kjo mund të shihet ose shansat nga Serbia. Dhe mendoj që këtë duhet ta trajtoj me kujdes. Nuk po dua tash se nuk jam domethënë i thtarë këtyre ideve që do të më fol për luftën e do të na shërbojnë ashtu rradh, nuk mendoj se një gjë e tillë është e mundshme, mirë po nuk e përjashtoj komplet mundësin që kjo periudhë të shfrytëzohet për të bërë disa lëvizje, qofshin ato politike, diplomatike, të cilat Kosovë do ta vendosë në pastaj në situatë të pafavorshme në momentin kur rifillon dialogu që supozohet të rifillojë pas zgjedhjeve. Po shi tash kur themi ekziston rreziku, kur themi ekziston rreziku, është për të më bëu të ndarë. Nuk mendoj se ka kush rrezikun rreziku të madh që është në siguri. Pra sigurinë për janë mendoj që për sigurinë gjithë ka interes. Pa vazhdojtë kush është atjetë, më thonë, institucionet e sigurisë janë gjithë vizilente. Po, unë e kam fjallu ma shumë edhe për vendime politike, diplomatike, pozicionime, e shumë rrallë, të cilat synojnë me kriju një avantaj, në të rrast së bija synojnë me kriju një avantaj për shi Kosovës në procesin e dialogut. Dhe në këtë pikë mendoj që duhet jemi të matur, të meqë të urtë, dhe ta lezojmë situatën drejtë, sepse kam dronë që dhe tash kriminisë Kurti ka keskezu situatën. Kjo është fatkecia, një prej fatkecive të politikës jashtme të Kosovës, që në lidhë, të gjashonë në procesin e djerë, që është keskezimi situatën, keskezimi luftës në Ukrajinë, keskezimi i situatës pas rastit bajnës ka shumë. Në politikën e jashtme fatkecisht nuk asë në sukses, edhe fatkecisht dame që jenë bo, jenë këzatë ma. Së po thëmë që jenë pari kuperushme për jenë ma. E para, dëme që parë që të bo është që qeveria Republikës Kosovës ka arrit me vendosë Kosovën si një prej shteteve, të cilët janë shtete problematike, cilët nuk janë konstruktive, dhe cilët e refuzojnë kompromisën dhe paqen e marveshë. Dhe kjo automatikisht ka fillu me vendosë ose me jadhën një lojë shtu përshtypje botës për endimore që në fakt vëqici e qeveria Serbisë janë ma konstruktiv edhe ma dashamirës ndaj paqës edhe marveshë. Dhe më thonë, qeveria Republikës Kosovës ka arrit me e ndërtu një pasqyrë
për situatën në të kundërtën me atë çfarë ajo është. Kosova është ajo që vazhdimisht ka kërkuar marrëveshje paqe kështu me radhë, ndërkohë që Serbia ka qenë ajo që vazhdimisht ka kërkuar tension, nxitje, provokime kështu me radhë në mënyrë që me marrë situatën të zonë. Dhe tash ne shihemi në të kundërtën tonë në sy të ndërkombëtarëve për shkak të politikave të Serbisë. E dyta pastaj është që Kosova, shtera parë, shprehje se Kosova është qiruar, veçanërisht për shpallës pavarësisë, që Kosova sot shihet edhe nga Mista, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, vend antar, si një vend i cili jo domosdoshmërisht i respekton në plotësi të drejtat e komunitetit të Shumicës. Që të mos harrojmë janë fundamenti i kushtetutës tonë, pavarësisë tonë dhe shtetit. Do të thonë neve na është tënë këshill sigurimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Britania, nga Kanada, për çështje dinare në këtë rast, që Kosova nuk po i respekton të drejtat e komunitetit të Shumicës, serb në këtë rast, dhe nuk po e çon kokën për situatën e të rjecur. Që menoj që nëse vazhdohet, flitet për Kosovën në këtë mënyrë, kam qenë jashtë zakonisht të dëmshëm për ne. Sepse të mos harojmë, disa herë nga thonë edhe ambasadori në Venjerë dhe përfaqësues tjetër shtetit të State Department. Kosova është njohur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të tjerët si shoqëri multietnike. Dhe kjo njohje nuk ndryshon. Do me thonë nëse na nuk e bojmë Kosovën multietnike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës më thonë që ndryshe në nuk ju njohin, vetë qështu. E këto të bëmarë seriosisht si drejtje kur të nga vjenë. Edhe kur të nga vjenë me gjumë të putë diplomatike e kështu mëra. Po që të është problem? Problemi është që këto e marveshe dhe të gjitha atyre pikture marveshe të gjithë e thonë që do të mu zbatu. Apo jo? Unë nuk e kam dëgjuar një diplomat për endimor. I cili thotë që ka marveshe që atë në mendojnë që do të mu zbatu. Kredi mu zbatu. Dhe me thonë, këtë ato marveshe që jënë dobi të Kosovës, kam mu zbatu. Po du të më zbatu edhe të gjitha marveshe tjera. E këtu problemi kryesor është me asociacionë, sepse të më sharojmë, marveshe për asociacionë është arim, është nështru, është arim, fërdi jo nështru, në mes të Kosovës edhe Serbis në vitin 2013. Dhe themelimi asociacionit të komuna me shumit serbe është përgjësi Republikës Kosovës, apjo? Dhe na nuk e kemi po këtë gjë. Pra ndaj unë po mendoj që arsyeja pse po na shohin sot kështu është që njërën anë refuzojmë asociacionin, ndërkohë që në anën tjetër synojmë me zbatu marrëveshje tjera të cilat janë të ndërlidhura me zbatimin e asociacionit. Për shembull hapja e urës. Hapja e urës është marrëveshje, po jo. Hapja e urës edhe për çakullim për automjete kështu me radhë, do duhet të ishte simbol i normalizimit tashmë të marrëdhënieve në mes të komunitetit serb dhe institucioneve të Republikës Kosovës. Jo mjet për normalizim, po është simbol i normalizimit. Pra hapja urës e kurorëzën që kjo punë nuk kry. Apo jo? Në më dhëmë të gjitha punë tjera kryen, normalizohet mardhe dhe në fund e hapë urën në një ceremoni të përbashkët dhe thunë në regull, ta shëtutje, na jemi qytetarë të një vend. Kështu e ka pas kuptimi një. Pas ta insistimi, kryemi një skurti me hapë urën, për qëllimi elektorale, mas harat. Jo për të një kështu, kushet një qëfar përfitimi praktik. Për qëllimi elektorale, i ka brengos shumë bashkësinë ndërkombëtare, kujtoj unë, sepse e kam pa që këtu në fakt që apo bën kryeministri Kurti është një farë tentative, sa do e putë, që me zvarit, me u përvjedh edhe me i ikë obligimit që e ka kësot.